Asnjë prej kandidatëve të 14 listave për deputetë të dorëzuara për zgjidhjet e ardhshme të parakoshme parlamentare nuk kanë qenë bashkëpunëtor i shërbimeve sekrete, siç informojnë nga Komisioni për Verifikim të Fakteve sipas të dhënave të marra nga DZK, Arkivi Shtetror, Agjencioni i Inteligjencës dhe Shërbimi i Inteligjencës pranë Ministrisë së Mbrojtjes. Në evidencën e tyre nuk është gjetur asnjë kandidat që ka bashkëpunuar me shërbimet sekrete. Nga gjithse 1402 kandidatë të 14 listave tani janë kontrolluar 850, ndërsa 522 kandidatë të tjerë kanë të kontroluar prej më parë. Prej kandidatëve që deri tani kemi kontroluar, për asnjërin prej tyre nuk ka dokumente se ka bashkëpunuar me shërbimet sekrete. Për të qirit presim informacione nga Ministria për punë të brendshme, nga Arkivi, nga Inteligjenca Ushtarake dhe nga Agjencioni Inteligjencës. Sa të marrim do të kemi një pasqyrë të përgjithshme, ka thënë madje Toma Aqjev, kryetari Komisionit për Lustrim. AGF prej që deri nesër ose më së vonë pas nesër, Komisioni për Lustrim të kontrollon të kaluarin e të gjithë kandidatëve që partitë kanë vendosur në listat e deputetëve. Nëse për ndonjë kandidat ka dokument se ka qenë bashkëpunëtor i shërbimeve, ai duhet të largohet nga lista. Në të kundërtën, nuk do të mund të merë mandatin. Puna e ilustratorëve tani është lehtësuar për shkak se në listat e deputetëve ka shumë persona të ri, të gjeneratave 1980 dhe 1990, të cilët për shkak të moshës nuk kanë mundur që të bashkëpunojnë me shërbimet sekrete. Në zgjedhjet parlamentare të vitit 2011, Komisioni për Lustrim zbuloi dy spion mes kandidatëve për deputet, njëri nga koalicioni LSDM-s, lideri një partie më të vogël që ishte kandidatuar në njësinë e pesë zgjedhore, dhe një kandidat që ishte në listë të Partisë Opozitare Shqiptare.